dashur miq, ja ku takojmë përsëri në kanalin tim në YouTube në Kuzhinë me Zonjën Valbona. Ja pra erdhi dhe dita e verës dhe direkt na shkon mendja tek ëmbëlsira e kësaj dite, që është ballokumja e Elbasanit, një recetë tradicionale që është gatuar nga gjyshet tona, nga nëna tona, edhe ne sot pe gatuan në mënyrë që të ruhet brez pas brezi dhe mos të ngelet pa gatuar, sepse është ëmbëlsira më e veçantë për ditën e verës dhe me plot shije. Ballokumja e Elbasanit. Pa humbur kohë të vazhdojmë nga puna. Unë do ta gatuaj sipas recetës tradicionale. Për përgatitjen e kësaj recete kam marrë 1 kg sheqer. E kam bluar in në mënyrë që të bëhet receta më shpejt. 1 kg mill misri, edhe kjo është e situr, e bluar in, 8 kokra vezë, 400 g gjalp fshati dhe 2 lugë gjelle fi. Fija është hiri i druve pas e digjet, do ta përzim me një filxhan ujë ta tretin, ta lëm për disa orë të kulloj dhe ta kullojmë përsëri ose me një nap të pastër ose me një letër kuzhine, në mënyrë që të dalin si kristali e pastër, pra si çpe shikoni. Këta janë përbërësit e recetës së ballokumës. Tani vazhdojmë nga puna. Unë e kam bluar sheqerin në mënyrë që të bëhet sa më shpejt lidhja me gjalpin. Dhe do ta bëj me lugën e drunit, sepse thash do ta gatuaj në mënyrë tradicionale, por shumë mirë mund bëhet edhe me mikser. Kemi hedhur sheqerin tek tasi, tani hedhim direkt gjalpin sipër. Dhe vazhdojmë nga puna derisa mos ajo të lidhet. Po thashën shumë e lehtë se sa kanë bujt nëna tuna më përpara, sepse sheqiri që është kukër lidhet shumë zor me gjalpin. Dhe do shumë kuh për ta trejtur. Kurse ne sot i kemi edhe kushtet më të mira, pra ndaj du të shfrytëzojmë çdo gjë që është të re, që mos të lodhemi. Por duke ruajtur punën siç e kanë bërë nëna tona më përpara. Ne do t'ju tregoj si mund ta bëni ballokumën pa lodhur fare. Do të uli të një karrike, do ta vendosni tasin kështu siç e kanë vendosur ne dhe do ta vazhdoni ta përzini lehtë lehtë, pra pa lodhur fare. Në qoftë se jeni vetëm në shtëpi. Në qoftë se nuk jeni vetëm në shtëpi, mund ta transmetoni këtë proces pune tek një pjesëtar tjetër i familjes. Por në qoftë se jeni vetëm, do t'uli rehat duke përzirë avash avash për 30 minuta. Unë e përzjeva për një çerekore. Më mrapa u lodha dhe kërkova ndihmë. Edhe ju mund ta bëni këtë proces pune, sepse ballokumja tradicionale ka lodhje. Kurse në qoftë se duam ta bëjmë me mikser, e bëjmë shumë shpejt dhe e bëjmë edhe vetëm. Unë kërkova ndihmë tek çuni im. Ja, pra, gati është bërë. Është bërë një mas shumë e mirë, por ne do të vazhdojmë ta bëjmë kohën e përzirjes, pra ju mos ta shikoni që është bërë mas kremoze dhe të mendoni që ka maruar procesi. Duhet një gjysë ore. Pasi kemi përzirë për 30 minuta, masa jonë ka arë në këtë formë. Tani do të bëjmë thyrjen e vezëve një dhe nga një. Edhe përzirja e vezëve do të bëhet me ndërprerje, pra duke përzirë një herë, derisa vezat të bashkuhet me masën tonë, dhe tani do ta kemi më të lehtë, pra. Sepse masa jonë shkot duke u zbutur tani, nuk është e fortë se ç'ishte ditë tash. Tani po thyjmë edhe vezën e fundit, pra siç i pat, 8 kokra vezë njëra pas tjetrit duke i përzirë për disa minuta secilën veçantë, pra duke i hedhur dhe duke i përzirë. Derisa një herë duket sikur bëhet mas e lëng dhe duke e përzirë, shko bëhet edhe një herë mas kështu si që shikoni, mas e mblidhur, pra. Një herë bëhet kështu. Dhe mendoni se u të hollu masa dhe më mrapa duke e përzirë, bëhet e plotë, pra, bëhet edhe një herë mas kremuze e trash. Ja. Pra, pasi kemi bashkuar të gjitha vezet, tani momenti fis.
pra 2 lugë gjelle mjaftojnë për këtë masën tonë. Ose si që kanë pas matë ma përpara në natë tona, me lëvoshgën e njërës vezë, pra me gjysmën dhe të ambushmën dhe dhe të hedhni, por unë i provova dhe janë fiks 2 lugë gjelle plotë. Dhe të atrazojmë. Tani si që shikoni, unë e hoqa lugën e madhe të gjatën pas e përzijeva masën, tani mora lugën që e bëj punën më kollaj. Dhe do të hedhim millin me gushta-gushta, avash-avash, deri sa millit të bashkuat me masën, pra të njumet. Që mos e shikojmë mill të këtasi, po të bëhet njësoj me masën. Tani është shumë kollaj të bëjmë përzirën e millit me masën, pra nuk është të vështirë fare kjo pjesë. Ja, pra, kemi shkuar duke hedhur gushta-gushta komplet sasin e millit, ja, kështu si shikoni mua. Kështu do t'a bëni dhe ju. Dhe do t'a përzini, deri sa ta shikoni që nuk shikohet fare mos mjeli. Kjo është përzirja që ja bëjmë mjeli. Ja, pra si që shikoni, edhe tava që do të pjek balokumet i kam rryer me gjelp dhe i kam hedhur pak mjell sipër, sepse tham do ta bëjmë hap pas hapi balokumen tradicionale të Elbasanit. Do t'i lyjm tani duart edhe pak me vaj, në mënyrë që mos na ngjitet masa, dhe do të vazhdojmë të japim formën e balokumes. Masja e balokumes do të jetë pak e madhe. Nuk do të jetë e vogël, sigurapi. Pra në tepsin që po shikoni, unë do të vendos 4 balokume. Do t'i bëni kështu të dura, pra, në mënyrë që brumi mos trinë kështu i hapur, po të mblidhet, jo për të marrë formë, sepse balokumja, kemi thënë, nuk ka formë të rregullt, e merë formën gjatë pjekjes vetë. Nuk do të mundohemi ta rregullojmë, pra, thjesht do ta bëjmë kështu, në mënyrë që ta bëjmë rrumbullake. E ulim vetëm pak shumë me dorë, me pllamën e dorës, dhe kemi gati për furrë. Gati për furrë në temperaturë 150 gradë për 40 minuta. Pas 40 minutash, edhe balokumet tona janë pjek fix, pra nuk do t'i skuqim më tepër, do t'i lëm me këtë ngjyrë, sepse tham jemi hap pas hapi ballokumen e Elbasanit, edhe nga madhësia, siç e shikoni, nga forma dhe çdo gjë. Tani do t'i lëm të ftohen, sepse ballokumja shërbehet e ftohtë. Kjo ishte dhe ballokumja tradicionale e Elbasanit, që e gatova me shumë dashuri për ju dhe për familjen time. Dhe në qoftë se ju ka pëlqyer mënyra si unë e përgatita, ju ftoj ta gatuani edhe ju sipas modelit tim, sepse do të mbeteni shumë të kënaqur. Dhe gjithashtu, ju ftoj të më bëni subscribe dhe like të kanalit dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook, se është një mbështetje shumë e madhe për mua që të sjell çdo javë video dhe receta për ju. Gëzuar ditën e verës, të lumtur qofshi gjithmonë. Ta provojmë edhe ballokumen. Pra, është një ballokume që të shkrihet në gojë. Unë me kujdes pe. Siç më shikoni, edhe kur e ndaj pak me vështirësi sepse është dalë shumë e derdhur dhe shkoqet shumë lehtë.